Familia Drizaj në Pogradec duhet të përbalat me mbjetesën gjdo dit. Pas arrestimit të bashkëshortit i cili punon të pa dokumente në Greshi, Elsa, mamaja e Fernando dhe Erikut i duhet të përbalat edhe me së mund Unë jam aperuar me të morë në kokët. Kam dy fëmije. Me zi po i mbajnë qimi lek, kempë marë. Ma 70.000 lek i lache. Ta ardhë ndim tjetër s'kam asë në një kraha. S'kam me se dëmjojnë, nuk ka njeri. Bashkia për gradecit kanë dëprer edhe ndimën ekonomike për këtë familje. Ndime ekonomike e mora, një atet mua e mora, 18.000 lejtë më danë, pas ta e prejnë, nuk e di arsion e ty përse më është për qarë arsion e prejnë, ato 18.000 lejtë janë, ato e di bashkia përse e prejnë. Gjdo dit, Elsa shpreson të këndima e familjarëve. Si e toj, me të dhena. Presë të mja i mamit, presë të mja i vira, presë të më dërgoj kunati do një gjë. As një arë, të tjetër s'kam. As një. Mjë vetja me lot në sy të regon vështërësit që duhet të përbalen. Të parën, të parën më vjen për nusen që kam vojtush. E kam qartë i ranën me lot vetë të fillokat që e bëratërjëm. Të dytën për vjen për një prindë. I kam të vegjil, djalin këtë astënën të vjen në më gjithë në dera nëna. Ke një qilika, në ku kam i atë, ku s'kam. Pleqëri, i voskli do në kopshtë të tërë, pa ujë janë, pa banjë janë, pa shëtë të thimë, një televizor ja ka dhënë djali mathë, ta mba gjërë të vijë, s'ka fare ka të punatit këta. Familia Driza jeton me shpresën se në do të vi për sëri di kusht të ofrojndim që të mund të mbjetojnë, duke umbër shpresat të kë institucionet shtetërore.